Profesues nga Departamenti Amerikan I Energjisë janë ndakuar sot me kryeministrin e Kosovës Abdullah Hoti në Prishtinë pak javë pas nënshkrimit marrëveshjes në Shtetet e Bashkuara. Në takim është diskutuar për implementimin e projekteve të dakorduara në marrëveshjen midis Kosovës dhe Serbisë. Hoti me këtë rast ka falendëruar delegacionin amerikan për ndihmën e vazhdueshme që Shtetet e Bashkuara të Amerikës I kanë dhënë Kosovës në të gjitha periudhat e shtetëndërtimit. Në këtë takim është diskutuar për nevojat ekonomike dhe energjetike të Kosovës, të cilat burojnë nga marrëveshja e Washingtonit e 4 shtatorit 2020. Arritur në shtëpinë e bardhë dhe implementimin e projekteve të dakorduara në këtë marrëveshje.